Përshëndetje nxënës. Mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës së klasës së 8 kemi temën ushtrime me kriteret e kongruencës. Pra ne sot në këtë orë mësimore do të marrim disa ushtrime, pra dhe do të vërtetojmë që këto dy trekëndësha, pra në ushtrime po do të flasim për trekëndësha dhe do të vërtetojmë që këto trekëndësha janë kongruent me njëri tjetrin në bazë të kritereve të kongruencës që ne kemi marrë deri më tani. Atëherë, në total ishin tre kritere kongruence, ishte kriteri i parë, kriteri i dytë dhe kriteri i tretë i kongruencës. Çfarë thoshte kriteri i parë i kongruencës? Kriteri i parë i kongruencës ishte kriteri brinj kënd brinj. Dhe thoshte që dy trekëndësha të çfarëdoshëm ishin kongruent nëse ata do të kishin dy brinj kongruente dhe këndin midis këtyre dy brinjve kongruente përkatësisht kongruent. Pra, në bazë të këtij kriteri, ne do të vërtetonim që këto dy trekëndësha ishin kongruent me njëri tjetrin, po ose jo. Kalonim te kriteri i dytë i kongruencës, cili ishte ai. Dy trekëndësha të çfarëdoshëm janë kongruent me njëri tjetrin nëse ata kanë përkatësisht kongruent një brinj dhe këndet janë shkruara përkatësisht kësaj brinje. Dhe kriteri i tretë i kongruencës është që dy trekëndësha të çfarëdoshëm janë kongruent me njëri tjetrin nëse ato kanë përkatësisht brinjet kongruente. Atyre, duke ditur kriteret e kongruencës si dhe rrjedhimet e kritereve të kongruencës, që mësuesja edhe këtu në këtë rast do të ndaloj, do t'ua përsëris edhe një herë të gjitha rrjedhimet e kritereve të kongruencës. Po i përsëris edhe një herë rrjedhimet e kritereve të kongruencës. Atyre, dy trekëndësha kanë drejt. Këto rrjedhime gjenin zbatim kryesisht tek trekëndësha të këndrejt. Atëherë dy trekëndësha këndrejt janë kongruent me njëri tjetrin nëse kanë përkatësisht kongruent një katet dhe këndin e ngushtë janë shkruar këtij kateti përkatësisht kongruent me trekëndshin këndrejt tjetrin. Pra ky është rrjedhimi i parë. Rrjedhimi i dytë, edhe ky rrjedhim gjen zbatim te trekëndësha këndrejt. Atëherë dy trekëndësha këndrejt janë kongruent me njëri tjetrin nëse ato kanë kongruente hipotenuzën dhe njërin nga këndet e ngushta kongruente. Dhe rrjedhimi i fundit kemi që në dy trekëndësha këndrejt janë kongruent me njëri tjetrin nëse ata kanë kongruent hipotenuzën dhe njërin nga katetet përkatësisht kongruent. Atëherë ja ku nga ana teorike, i përmblodhëm të gjitha edhe kriteret e kongruencës, edhe rrjedhimet e kritereve të kongruencës, tani do të fillojmë dhe do të vërtetojmë disa situata problemore duke zbatuar të gjitha këto që unë i thash nga ana teorike. Atëherë, pa humbur kohë, kalojmë tek një ushtrim i parë, është dhënë trekëndshi F, D, E, i cili ky është ndarë, pra është trekëndshi i madh dhe është ndarë në tre trekëndsha të tjerë. Pra në trekëndshin F, D, M, është ndarë në trekëndshin F, M, N, gjithashtu është ndarë dhe në trekëndshin e tretë, i cili është trekëndshi F, N, E. Atëherë kemi disa të dhëna, këto të dhëna ose disa kushte janë shumë të rëndësishme. Ne këto kushte do të përdorim për të vërtetuar atë çfarë neve na kërkohet. Atëherë kemi të dhënë që FD-ja është kongruente me FN, jam mësuesja po i shënon me simbolik, pra brinja FD është kongruente me brinjën FE. Gjithashtu kemi dhe një dhënë tjetër që DM-ja është kongruente me NN. Do të vërtetojmë që trekëndshi FMN është një trekëndësh dybrinjishëm. Si do të veprojmë neve në këtë rast? Thash edhe një herë për të vërtetuar gjithmonë duhet të përdorni ato kushtet që juve u kanë dhënë. Atëherë kemi që FD-ja është kongruente me FN. FD-ja dhe FE-ja brinjë të kujt trekëndshi janë? Të dyja këto janë brinjë të trekëndshit të madh, i cili ishte trekëndshi FDE. Atëherë kur kemi dy brinjë të barabarta për këtë trekëndsh, atëherë do të thotë që edhe këndet e bazës janë të dyja të barabarta. Do të thotë që masa e këndit D është e barabart me masën e këndit E, sepse ky trekëndësh është një trekëndësh dybrinjishëm. Pra, kur kemi dy brinjë të barabarta, nuk kemi vetëm këto të barabarta, por kemi dhe dy këndet e bazës i kemi po të barabarta, sepse trekëndëshi jonë është një trekëndësh dybrinjishëm. Deri këtu jemi në rregull, vazhdojmë akoma dhe më tej. Po të shqyrtojmë trekëndshin që mësuesi apo e shënon me simbolikën 1, dhe kush është ky trekëndësh? Është trekëndshi FDM dhe trekëndshin e dytë, të cilin mësuesi apo e shënon me simbolikën 2, i cili është trekëndshi FNE. Atëherë, çfarë kanë këta trekëndësha kongruent me njëri tjetrin? Atëherë kemi që FD-ja është kongruente me FN. Kemi masën e këndit D kongruente me masën e këndit E
Nga ana tjetër kemi dhe një dhën, që na është dhën që në fillim, që dm-ja është kongruente me n-en. Atëherë si janë këto dy tre këndra? Këto dy tre këndra janë kongruent me njëri tjetrin në bazë të kriterit të parë të kongruencës, i cili ishte kriteri brinj-kënd-brinj. Pra këto dy tre këndra kanë dy brinj kongruente dhe këndin midis këtyre dy brinjve kongruente e kanë përkatësisht kongruent. Atëherë ja ku e vërtetuam që tre këndshi FDM është kongruent me tre këndshin FNE. Deri këtu jemi shumë rregull. Atëherë, dim që kur dy tre këndca janë kongruent me njëri tjetrin, përball këndeve kongruente kemi brinj kongruente dhe anasjelltas. Përball brinjve kongruente kemi dhe kënde kongruente. Atëherë, me që dy tre këndçat, edhe tre këndçi i parë dhe tre këndçi i dytë ishin kongruent me njëri tjetrin, atëherë kishim që brinja FM është përball këndit D. Mirë po, nga ana tjetër, këndi D është i barabart me këndin E. Dhe nga ana tjetër, kemi që brinjën FN është përball këtij këndi E. Këto të dyja, këndi E me këndi D, janë kongruent. A ne vetë e përmendëm që në fillim, që thamë, në dy tre këndra kongruent, përball këndeve kongruente, kemi dhe brinjë kongruente. Pra në këtë rast, kishim që D-ja është kongruente me N, kemi që FM-ja është përball D-s dhe nga ana tjetër kemi që FN-ja është përball S. Atëherë si bie? I bie që këto dy brinj janë kongruente me njëra tjetrën. Pra kemi që FM-ja është kongruente me FN-n. Mirë po FM-ja dhe FN-ja kulme, më fal, brinj, të cili tre këndësh janë? Janë brinj të tre këndshit FM-N. Pra ja ku e vërtetuam që trekëndshi FMN është një trekëndësh dy brinjishëm, sepse FM-ja është kongruente me FN-n, pra ka dy brinj i ka të barabarta. Dhe kur ka dy brinj të barabarta, do thotë që trekëndshi jon është një trekëndësh dy brinjishëm. Kalojmë tek një ushtrim tjetër, të cilin neve patjetër duhet ta vërtetojmë. Kemi katërkëndshin KLMN, i cili është një paralelogram. Është hequr diagonalja në L dhe na kërkohet që të vërtetojmë që trekëndshi KLN është kongruent me trekëndshin NML. Trekëndshin e parë, i cili ishte KLN, ja mësuesja ka shënuar me një simbolik 1, pra trekëndshi numër 1, dhe trekëndshin e dytë NML ja e kam shënuar me një 2. Atëherë, ja ku po filloj me vërtetimin. Ju e dini shumë mirë që kur flasim për një paralelogram, brinjët i kemi 2 nga 2 paralele, por dhe i kemi 2 nga 2 në këtë rast i kemi të barabarta. Pra kemi që KL-ja është e barabart me NM-n. Nga ana tjetër, çfarë kemi? Kemi dhe që KN-ja është e barabart me LM-n. Pra këto janë, do me thënë përsa i përket një paralelogrami. Mirë po këto brinj të kujt janë të këtyre dy tre këndshave. Pra edhe njëherë, kemi për tre këndshin e parë, kemi që KL-ja është kongruente me NM-n, nga ana tjetër kemi që KN-ja është kongruente me LM-n, dhe nga ana tjetër çfarë kemi? A i kemi dhe që brinjën në L e kemi të përbashkët dhe për tre këndshin e parë dhe për tre këndshin e dytë? Po, brinja në L i takon edhe trekëndshit të parë, edhe trekëndshit të dytë. Atëherë çfarë vërtetojmë? A vërtetojmë që dy trekëndsha janë si trekëndshi i parë dhe trekëndshi i dytë janë kongruent me njëri tjetrin në bazë të kriterit të tretë të kongruencës, i cili ishte kriteri brinj-brinj-brinj. Pra, trekëndshi KLN është kongruent me trekëndshin NLM në bazë të kriterit të tretë të kongruencës. Ja ku e vërtetuam, ishte fare e thjeshtë. Kalojmë dhe tek një ushtrim i tretë. Kemi dy tre këndsha të çfarëdoshëm, kemi tre këndshin A, B, C, kemi dhe tre këndshin A1, B1, C1. Atëherë na kërkohet që të vërtetojmë që këto dy tre këndsha dhe i pari dhe i dyti, pra edhe tre këndshi A, B, C dhe tre këndshi A1, B1, C1, janë kongruent me njëri tjetrin nëse ata kanë këndet në kulm. Më fal, këto dy tre këndshat, edhe A, B, C-ja dhe A1, B1 janë tre këndsha dy brinjishëm. Dhe kanë këndet në kulm, pra këndi C është këndi në kulm për tre këndshin ABC, dhe këndi C1 është këndi në kulm për tre këndshin A1, B1, C1. Dhe e kemi kusht, e kemi të dhënë që këto këndi C është kongruent me këndin C1, dhe një kusht tjetër shumë i rëndësishëm është që gjatësia e bazës, që në këtë rast ABA,
është e barabart me A1B1-in ose kongruente është e njëjta gjë. Pra edhe njëherë, po e theksoj se çfarë kishte ushtrimi, do të vërtetojmë që dy trekëndçat ABC dhe A1B1 C1, të cilët janë trekëndçat dy brinjëshëm, janë kongruent me njëri tjetrin, nëse ata kanë këndin në kulme, kanë të barabart, dhe nga ana tjetër kanë edhe bazën e kanë të barabart ose kongruente. Atëherë kalojmë pa humbur kohë tek vërtetimi. Po shqyrtoj trekëndçin e parë, pastaj po kaloj tek trekëndçi i dytë. Atëherë shqyrtoj trekëndçin ABC, me që kemi vetëm të dhënë që këndi C është kongruent me këndin C1. Atëherë kemi masa e këndit A është e barabart me masën e këndit B. Pse i kemi të barabarta? Po sepse trekëndçin e kemi dybrinjëshëm. Kemi që AC-ja është kongruente me CB-n. Atëherë kur kemi dy brinjë të barabarta, do të thotë që edhe dy këndet e bazës po i kemi të barabarta. Pra, masa e këndit A është e barabart me masën e këndit B dhe kjo masa e këtyre dy këndeve gjendet si 180, ju e dini shumë mirë që shuma e këndeve në një trekëndësh është e barabart me 180. Nga 180 heqim masën e këndit në kulm, pra në këtë rast i bie që këndi në kulm është këndi C, dhe do të na ngelet 180 minus C. Pra është masa e kujt? E A-s plus B-s. Pra masa e këndit A plus masën e këndit B. Mirë, po ne nuk duam masat e këtyre të dyve së bashku, por ne duam të gjithë secilit, pra të secilit prej tyre. Pra, masa e këndit A është e barabart me masën e këndit B dhe është e barabart me 180 minus S pjesuar për 2. E njëta gjë edhe për trekëndçin e dytë, nëse neve shqyrtojmë trekëndçin A1 B1 C1, edhe ky trekëndç, masa e këndit A1 është e barabart me masën e këndit B1 si 180 minus S1, pra diferenca e 180 gradë minus masën e këndit C1 e pjesuar me 2. Pra po të shikojmë anët e djathta i kemi të barabarta sepse këndi C është kongruent me këndin C1. Atëherë i bie dhe anët e majta të jenë të barabarta. Pra çfarë kemi? Kemi që masa e këndit A është kongruente me masën e këndit A1, masa e këndit B është kongruente me këndin B1. Pse? Po të gjitha këto ishin barabarta me njëra tjetrën. Pra supozojmë sikur ti kishit gjitha me nga 50 gradë. Pra A-ja është 50, B-ja është 50, edhe A1 ishi 50 edhe B1 ishi 50. Pra të katërta këndet i kemi të barabarta. Deri këtu jemi në rregull. Pra vërtetuam që masat e këndeve të anëshkruara brinjës AB i kemi kongruente. Nga ana tjetër, çfarë dhënë kishim shumë të rëndësishme? Kishim të dhënë që brinja AB, që në këtë rast kush ishte baza për të dy trekëndçat, janë kongruente me K, me A1B1-in. Pra AB-ja është kongruente me A1B1-in. Dhe këndet anëshkruara kësaj brinje ishin përkatësisht kongruente, atëherë tregojmë, pra themi që trekëndçi ABC është kongruent me trekëndçin A1B1C1 në bazë të kriterit të dytë të kongruencës, i cili është kriteri këndë-brinjë-këndë. Pra dy trekëndshat të çfarëdoshëm janë kongruent me njëri tjetrin, nëse ata kanë përkatësisht një brinjë kongruente dhe këndet anëshkruara kësaj brinje përkatësisht kongruente. Pra ja ku e vërtetuam që trekëndçi ABC është kongruent me trekëndçin A1B1C1. Pra ne sot të dashur nxënës kishim një orë përsëritje ku arritëm që të zbatonim të treja kriteret e kongruencës në situata problemore ose në ushtrime ku na kërkohej që të vërtetonim që dy trekëndça ishin kongruent me njëri tjetrin nëse ne do të zbatonim një nga këto kritere të cilat mësuesja i përsëriti që në fillim të mësimit. Pra ky është mësimi për ditën e sotme të dashur nxënës, detyrë shtëpie, ju do të merrni tre ushtrime ku do të vërtetoni që dy trekëndshat të çfarëdoshëm janë kongruent me njëri tjetrin duke zbatuar një nga kriteret. Pra ose të vërtetoni që ata janë kongruent, pra dy trekëndshat janë kongruent duke zbatuar kriterin e parë, dy trekëndshat janë kongruent duke zbatuar kriterin e dytë dhe dy trekëndshat janë kongruent duke zbatuar kriterin e tretë të kongruencës. Ju uroj një ditë të mbar. Miru takofshim herës tjetër.